Lidiana Prenga, ditën e djeshme deklaroi se tashmë ekziston dikur që i ka marrë zemrën dhe po ndihet e dashuruar. Kjo ndodhi në një bisedë me ndjekësit, të cilët ishin të interesuar për statusin e saj. Ish konkurrentja e përputhën, theksoi gjithashtu se nuk ka rëndësi nëse është single apo jo, por nëse do diko, dhe i bët motiv i parë për çdo gjë. Ndërko pak më vonë, bukurushja brune ka habitur me një deklaratë sajën. Ku është pyetur nëse është penduar për ndonjë gjë, ai është përgjigjur që kam penduar ata që më kanë dashur, më së shumti pa e kuptuar.